Lini durian te kurgu i rjeta. Në burgë, në burgës të, në burgës i gjori. Tani, dorë, këta marrës vesti, edhe ju qupa, edhe juve që ponë andiqën. Tre herë, ma the tre herë se kuptova. E kam dënuar në Itali. Po. Burgun po e kryen në Shqipëri. A, po, po. Tani, ata italianët mblidhen prap, po. Dhe jo kësu italian do si do, po vetë gjykata kushtetuese italiane mblidhet, po. Dhe liron djalin në... Shumë. Tani, në shqiptarët e mbajmë në burg. Ka lezet, më si ka lezet? Po, ne dum shqiptarin, no, dev. A, shqiptar këj tipi? Shqiptarë, zërë. Po, do shqiptarin, shqiptarin, më mba na për vetës. Qa thuar? Si do e legemi këshumë? Po. Përshëndetje miqtë fiksit, jemi në qytetin e Kavajës. Në redaksin e emisionit ton ka mbërritur një ankesë nga babai i një personi i cili ndodhet në burg. Jam drejtuar emisionit të fiksit si shpëtimi im, për arsye se djali është dënuar në Itali nga gjykata italiane me 68 muaj burg. Masi djali im ka ardhur në Shqipëri, është arrestuar nga policia shqiptare. Kur është arrestuar? Është arrestuar para 4 vjetësh. Me shumë të drejtë, gjykata shqiptare njohu vendimin e gjykatës italiane, u morë vendim dhe nga gjykata e shkallës parë, edhe nga gjykata e apelit, që këtë vuaj këtë burg. Atë që kështë bërë në Itali, atë dënim? Atë dënim që kështë bërë në Itali. Para një vit e 9 muaj, gjykata kushtetuese italiane, në bashkëpunim me gjykatën e shkallës të apelit italiane të Milanos dhe të prokurorisë italiane, i jepet ulje nga 68 muaj në 5 vjet e 4 muaj. Për këtë, gjykata e Milanos italiane në bashkëpunim me prokurorinë italiane, që e njeh brenda 5 ditët këtë vendim, ja dërgon Ministrisë Drejtësisë Italiane. Ministria i Drejtësisë Italiane ja drejton Ministrisë Drejtësisë të Shqipërisë. Nga kjo, Ministria e Drejtësisë të Shqipërisë ja drejton Prokurorisë Përgjithshme dhe një kopje ja dërgon Drejtorisë Burgjeve. Prokuroria Përgjithshme. Edhe Prokurorisë Përgjithshme ja dërgon Prokurorisë të Shkallës Parë Kavaj. Jemi drejtuar Prokurorisë të Kavajës disa herë për këtë problem edhe nuk kemi gjetur zgjidhje. Para 8 muajsh një prokurore ka bërë kërkesën në gjykat për rinjohjen e këtij vendimi. Gjykata e ka hedhur poshtë duke dalë me pretendimin këtë të rishikohet vendimi i arrestimit djalit. Mbas këtij problemi nuk është bërë asnjë pretendim këtë njëjtët vendimi i gjykatës italiane. Ne jemi drejtuar disa herë gjykatës për njohjen e dënimit në fillim. Gjykata gjithmonë e hidhte poshtë për arsye se këtë do ta njohë përpara prokuroria e shkallës parë Kavaj. Mas kësaj, djali ka 22 ditë që do të ishte në shtëpi, do të ishte luruar nga burgu. Akoma mbahet brenda vetëm nga ana e prokurorisë Kavajës. Kërkojmë nga fiksi të drejtën të shikohet vendimi i gjykatës italiane prej 22 faqesh, tjerat zoti sipër dhe fiksi përpara. Doli vendimi, doli! Po, shiqyr. Ore, mora vesh gjithi apo jo? Me thonë drejton jo. A tre po ta sqaroj unë? Vendimi që doli nga gjykata kushtetuese italiane, po? Shkoj te Ministria e Drejtësisë Italiane. Po, në rregull. Ministria e Drejtësisë Italiane, po? Tani, ja solli Ministrisë së Jashtme Shqiptare. Po. Ministria e Jashtme Shqiptare ja çoi Ministrisë së Drejtësisë tonës. Po. Ministria jonë ja çoi Prokurorisë. Prokuroria ja çoi Prokurorisë së Kavajës, Prokuroria e Kavajës ja çoi Burgut Rogozhinës. O, devi, dhe Burgu Rogozhinës. O, devi, amanë, devi, so bon 20 vjet më vlla. Ë? 20 vjet më vlla. Dale. Burgim përjetshëm do haj ky. Se harova ta thoja. Ë. Të gjë e mori vesh dhe Koli. A, pa, ishte Koli gazetari jo. Po, pra, dhe tani, hynë në punë, Koli. Pas ankesës, emisioni Fiks Fare ka siguruar dosjen e plot të të gjithë problematikës të dënuarit zotit Xhafer Kita, ndërkohë që rezulton se në datën 9 shkurt 2018, gjykata rrethe gjyqësor Kavaj ka marrë një vendim për njohje e vendimit penal të huaj, në anën së cilit shtetasi Xhafer Kita është dënuar me 6 vjet e 8 muaj burg, ndërkohë që në datën
22 maj të vitit 2020, pranë prokurorisë së Kavajës ka shkuar një dokument me lënd mbi njohjen e vendimit penal italian në ngarkim të shtetasit shqiptar Xhafer Kita. Në këtë dokument, të cilën e ka siguruar emisioni Fix Fare, thuhet se ju përcjellim shkresën e Ministrisë së Drejtësisë me anë të së cilës ka transferuar njoftimin dhe aktet autoriteteve italiane për ripërcaktimin e masës së dënimit. Në brëndësi të këtij dokumenti, Ministria e Drejtësisë ka përcjellë prokurorisë Kavaj edhe vendimin e gjykatës kushtetuese italiane, e cila ka vendosur dënimin e shtetasit shqiptar Xhafer Kita prej 5 vitesh, 3 muaj e 3 ditë burg. Vendimin e gjykatës kushtetuese italiane ka tentuar ta ekzekutojnë në gjykatë prokuroria e Kavajës, por gjykata e këtij rrethi ja rrëzoi kërkesën prokurorese Edina Kurti me arsyetimin se nuk është bërë në mënyrën e duhur. Prokuroria Kurti gaboi me kërkesën, pasi në vend që të bënte rishikimin e vendimit të vitit 2018 të gjykatës së Kavajës, kërkoi njohjen e vendimit të gjykatës kushtetuese italiane. Në vendimin e gjykatës së Kavajës thuhet se një mjet i mundshëm për t'u përdorur në rastin konkret është rishikimi i vendimit të gjykatës së Kavajës. Por pas këtij vendimi, prokuroria Kurti harroi të apelonte dhe të ndrejte objektin e kërkesës. Madje ajo u transferua në prokurinë e Durrësit dhe dosja e 29 vjeçarit u arshivua. Nga maji i vitit 2020 deri në ditët e sotme, prokuroria Kavajës apo edhe gjykata Kavajës nuk kanë njohur vendimin e gjykatës kushtetuese italiane. Përpasoj, zoti Xhafer Kita ndodhet aktualisht në burgun e Rogozhinës dhe sipas një përllogaritje të dinamikës së vojtjes dënimit që ka bërë emisioni Fix Fare, rezulton se zoti Xhafer Kita është prej gati një muaj burg, pra mbi masën e dënimit të dhënë. Po ç'a bën? Pe ç'a fati paska pas? Po qa fati, more, si qa fati, more, e kaloj vitin e ri në burg për fajt këtyre, do të kishte dalë. Që e thua shtu me kaloj vitin e ri, ku ka më mirë se ta kalosh ke burgje tona vitin e ri? Ashtu, e? Ore, po të them gjelin, përsheshin, salatën ruse që mund të hash atje. Aha. Po nuk e hama si vend më burri dhe unë. Jo, s'ka faja i, se ne për vitin e ri përsheshin me salqiqe e shtymë, po, dhe qafer. Ore, kanë investu ke burgje to këtu, e hu. Dale. Se koli nuk i lë për gjysë punët që nisë. E. Pas ankesës dhe dokumenteve që ka siguruar emisioni Fix Fare, ne shkuam pranë prokurorisë Kavajës për të pyetur drejtuesit se si është lënë ky vendim i gjykatës kushtetuese italiane pas zbatuar nga drejtësia shqiptare. Durim vendimi. Mirë. Pse që kemi munduar këtë rast për këtë personet, Xhafer Kita. Ne do kemi një ankesë me Xhaferin. Ky vendim i gjykatës Milanos nuk është pasqyruar tek vendimi ose nuk po zbatohet nga prokuroria Kavajës. Sepse kështu si çon nuk ka mundësi të ndodh. Që do të jap një përgjigje tamam mund të bletdoni se nuk kam qenë në prokurori çështës. Ju duhet të më thoni çfarë kërkoni. Unë kërkoj ky vendim i gjykatës. Gjykatës kushtetuese italiane që i ulti një sasi të mirë për nga gjëra. Po zbatohet nga ne. Po zbatohet nga ne. Ky është vendim këtu. Po. Tani ka ardhur vendimi 2016-2017. Vendim gjykatës suaj. I huaj. Për të njohur. Për të njohur. Është ky vendim. Njohje vendim penal tuaj. Po. Shumë mirë, deri këtu është shumë mirë. Është njohur vendimi 6 ditë dhe gjykata apelet ja vendosën në lojën politike të vendimit. Ka marrë formën prerë. Po. Ky. Po. Është ekzekutuar. Tani ky është ekzekutuar. Ky është ekzekutuar, robi është në burg. Jemi dakord. Tani çfarë ka ndodhur? Gjatë kësaj kohe në Itali është bërë kjo çështje që është ekzekutuar. Ka shkuar gjykatë kushtetuese. Ka shkuar gjykatë kushtetuese dhe është marrë një vendim, një ulje dënimit për atje po këtu. Atje për një vit e 4-5 muaj. Po. Gjykata kushtetuese italiane ka marrë një vendim që ka sjell me edhe porosi 2020 nëpërmjet prokurorisë përgjithshme, prokurorisë Kavajës dhe burgut. Ministrisë së Drejtësisë më anë cilës ka transmetuar njoftime dhe akte të autoritetit italian për ripërcaktimin e masës së dënimit të dhënë në arkiv të subjektit si dhe komunikimin e tyre. Durimi i thotë, kam të. Pas kësaj, çfarë ka ndodhur? Prokuroria Kavaj ka kërkuar objektin njohjen e vendimit penal të huaj në zbatim të pasardhës kësaj? Pasardhës kësaj. Është ky vendim gjykate? Është ky vendim gjykate. Dhe çka çfarë? Njohjen e vendimit penal të huaj në zbatim të sentencës kaq të gjykatës kësaj shkuese. Të tyre shkresave. Gjykata vlerëson se mjeti zgjedhur nga prokuroria e drejtë gjysmë Kavaj është jo i duri për arsye të mërzitshme. Gjykata vlerëson se një
instrumenti i mundshëm për të përdorur në rast të vërtet, mund të jetë rishikimi i vendimit që ka realizuar njërin e vendimit penal tuaj. Është rishikimi i këtij vendimi. Dhe gjykata thotë jo. Po duhet të rishikoj. Po duhet të rishikoj këtë thotë gjykata. Rishikoj këtë thotë gjykata. Ai është një vendim që ka marrë fort të prerë. Po pra, po rishikoj se ka dhënë aty gjykata italiane. Po prokurori që ka qenë tani duhet të kishte bërë ankimin e vendimit. Na pel. S'është bërë, s'e kemi bërë, s'është bërë. Po s'e kemi bërë. Nuk është ndarë se kemi bërë, se nuk ka kooperativ. Secili prokuror ka dosjen e vet. Prokurori din akurt, i nuk ka lidhje duhet të kishte bërë ankimin. Si vazhdon ai? Procesi u duhet të di ato që di ke fakti që është bërë. Kjo është tani aktualisht gjykim. Po është në gjykim, po e ka bërë pala, nuk do ta bëj pala, do ta bëj prokuroria Kavaj. Prokuroria Kavaj ka emër prokurori. Po. Dhe prokurori që ka pasur çështje, nuk e di e ka vlerësuar ai që duhet bëj ankim. Duhet bëj, po prokurori duhet të kishte bërë ankimin. Nuk e ka bërë ankimin. Po sikur ka marrë fort të prerë. Nëse do të ulet ky dënim për një që ka dhënë gjykata, do të ulet. E ka dhënë gjykata kushtetuese italiane, po. Po pra, si i vardhur Juve kjo, nuk e kanë pasur. Po sumut pra, sepse këtë që ka ardhur nga prokurori për gjithë është vënë lëvizje. Ja ku ke vendim në gjykatës. Po tash u sot se emër prokurori, po ai prokuror që ka pasur ku i ka thënë gjykatës po bëhet kërkesë për rishikim vendimi. Tani pavarësisht kësaj mund të bëhet një kërkesë tjetër për rishikim. Tani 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 me gjithë llogaritë që kemi bërë në edhe masës aty në Burg, dhe gjitha i vinë nga 25 ditë që të kishte dalur apo në. Po për nëse do të jetë kjo apo nuk është një orë ky. Nuk është një sepse këtë ka thënë gjykatës. Unë duhet i vi vendimin në nëse ka dhënë gjyqtarit. Sepse ndërkohë që ka qenë kush e ka bërë gabimin, që si kush e ka bërë gabimin. Së mos të dhe prokurori Kavajës. Cilë prokurori Kavajës? Prokurori Kavajës është abstrakt. Si abstrakt, ja? Nuk abstrakt që është i prokurori. E që një bremi, të një bremi. Nga 7 tremi të që. Durimi jam i pari u që kam njërë vendimin e partë të vojë. Po atë dakor, kjo dakor më të jo, unë jam durimi. Po te ka një prokurori, pra që është, te ka një prokurori, e dinë akurti. Po, të rëpullë, Samin. Si që edhe dëgjuat, prokurorët ja vun fajin një ish prokurore në Kavaj, e cila gabimi ishta me hares kishtë lën këtë vendim pa ekzekutuar. Ndërko që pas se interesimit e misionit fiksfare, prokuria Kavajs ka kërkuar në gjykatën e rrethi gjysor Kavaj, ekzekutimin apo njohen e vendimit të gjykatës kushtetuese italiane. Na tregon do vetëm një datë sansë. Sanjësore, një Gjafer Kita që ka kërkuar nga prokuria dhe mbrojtja. No, në dy kemi, diplomatin e këtu. Ujë ta e di bje, që që... Dë flasë në pastaj, se ora ka fatë të që që në disë është bërë këshu si... Po është bërë si buja që është jati. Gjukata Kavajës, po ditën e sotme, pranoj kërkesën dhe rishikoj vendimin. Po sot, Gjukata dhe prokuria Kavaj vendosën lirimin e të burgosurit Gjafer Kita. Para pak minutash, siç po shikonin nga këto pamje, i burgosuri la qelin e burgut të Rogozhinës. Falenderoj emisionin Fix Faret. Përzemërsisht, jeni të pazmësueshëm për atë që mbot mua dhe familjes time. Ka të bëj shumë, koli po të them. Ore, koli, a që gatë që mishte sa donë dhe të fustem vetë më burg, vetëm dilë të aji, imaginëm më. Edhe duhet të thënë, ashtë, që është e vërteta që është në rastet e ralla që fiksi nxjerr njerëz nga burgu. Pikërisht pra se ne jemi mësu që kur del ke fiksi futesh në burg. E pra. Çka ka më tërmet? Çka ka këtu më? Çka tërmeti më? Çfarë çom që çoj po tundun këmbën? Po mos lëviz atë drejt këmbën më. E, po ka shumë të dhimbse të koka? Po nuk më dhimb se koka, më dhimb se shtëpia më valla. Të dhimb se shtëpia? Po shtëpia valla. Duhet të dhimbse në trut e kokës se ty edhe juve që akoma nuk e siguroni pronën tuaj. Një sekond, pse sigurohet prona? Po sigurohet më te Sigal, Unika Group Austria. 1 euro për metër katror. A më devi se nuk po bësha ka tani si. Ora 1 euro po them. Më fal, 1 euro metër katror. 1 euro metër katror. Po pse nuk lajmëroni më përpara, më vaj. Po ja pra të lajmërova. Po bjerë më jo tërmet 10 bi, po të bjerë çadoj, më nuk e kam problem fare. Bravo Sigali.